nderuar shikues, ju përshëndes. Do të jemi së bashku në minutat e ditarit informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Ky fillim shtatori ka regjistruar një ulje të fluksit të lëvizjeve në doganën e Kakavijes. Rreth 7000 persona kanë kaluar këto ditë në të dy anët e kufirit, me një numër më të lartë daljesh nga Shqipëria. Policia kufitare dhe autoritetet greke kanë shmangur radhët e gjata, ndërsa sot janë regjistruar 6642 shtetas dhe 2193 mjete në hyrje dalje. Tekstet mësimore të sistemit arsimor para universitar në shkollat publike, që mësojnë fëmijët e minoritetit etnik grek, si vjet janë shpëndarë në kohë. Si pas udhëzimit nr. 20 të Ministrisë Arsimit, 70% e lëndëve zhvillohen në gjuhën amtare greke. Drejtoria vendore e policisë Gjirokastër në bashkëpunim me instancat e tjera vendore ka hartuar një sër masash me qëllim mbarvajtjen e vitit të ri shkollor. Punonjësit e policisë ju drejtojnë apel prindërve që të kufizojnë lëvizjet në afërsi të shkollave me qëllim sigurinë e nxënësve dhe shmangjen e trafikut. Drejtoria e pyjores pranë bashkisë së Finiqit ka bërë vlerësimin e sipërfaqes së kullotave dhe pyjeve të cilat janë djegur nga zjarret gjatë muajve të verës. Njëkohësisht, ka hartuar një plan pune për rripillëzimin e pyjeve të dëmtuara. Ky fillim shtatori ka regjistruar një ulje të fluksit të lëvizjeve në doganën e Kakavijes. Rreth 7000 persona kanë kaluar këto ditë në të dy anët e kufirit, me një numër më të lartë daljesh nga Shqipëria. Policia kufitare dhe autoritetet greke kanë shmangur radhët e gjata, ndërsa sot janë regjistruar 6642 shtetas dhe 2193 mjete në hyrje dalje. Java e parë e muajit shtator ka regjistruar një fluks në rënje lëvizjesh në doganën e Kakavijes në të dyja anët e kufirit me Greqinë. Sipas të dhënave, regjistrohen mesatarisht rreth 7000 persona në ditë që udhëtojnë në të dyja anët e kufirit, ku pjesën më të madhe e zën daljet nga Shqipëria. Gjithashtu, pjesë e fluksit të regjistruar janë edhe turistë nga vende të ndryshme që lëvizin në kufi. Keni shumë shqiptarë në radhë? Jo, tani. Jo. As 5 minuta, jo. Tani. Doni se do kaloni shpejt? Po, besoj se... Një minuta do kalojmë. Edhe këtu punojnë shumë mirë, edhe andej prapë punojnë mirë. Jemi të kënaqur për çdo gjë, edhe qarkullimi është në rregull. Keni shumë të prisni në rregull? Jo. Mendoni se do prisni gjatë? Gjë që s'dihet çfarë do presim, çfarë do gjejmë më tani. Keni shumë të prisni në rregull? Tani. Policia kufitare, por edhe pala greke, kanë bërë të mundur shmangjen e radhëve të gjata të pritjes duke shtuar numrin e sporteleve të dokumentacioneve. Për sa i përket situatës për këtë mëngjes të shtune, në pikën kufitare Kakavije, në hyrje dalje kanë qënë 6642 shtetas, nga të cilët 3509 në hyrje dhe 3133 në dalje. Si dhe 2193 mjete në hyrje, dalje nga të cilët 1150 në hyrje dhe 1023 në dalje. Tekstet mësimore të sistemit para universitar në shkollat publike, që mësojnë fëmijët e minoritetit etnik grek si vjet janë shpëndarë në kohë. Si pas një udhëzimi nr. 20 të Ministrisë Arsimit, 70% e lëndëve zhvillohen në gjuhën amtare greke. 536 fëmijë në zonës minoritar grek të sistemit arsimor para universitar do të fillojnë më nën shtator, mësimin në tre shkollat bashkore dhe dy shkolla nënvjeçare, të cilat janë në jurisdiksionin administrativ të zyrës vendore arsimore për Dropullin dhe Finiqin. Si vjet, tekstet mësimore në gjuhën amtare greke kanë ardhur në kohë, ku ditën e djeshme ka filluar dhe shpëndarje e tyre. Ne kemi filluar shpëndarjen në të gjitha shkollat e minoritetit, qoftë në Gjirokastër, qoftë edhe në Sarand, por edhe në bashkitë tona që mbulojmë neve si Zyrë, Finiqi dhe Dropulli. Janë të gjitha librat në kohë, nga viti në vit kemi përmirësime të theksuara, si që kemi përmirësime edhe në disa aspektet të tjera, ligjore të arsimit të minoritetit, dhe do të vazhdojmë për pikët tona që edhe në vitet e arshme të kemi një cilësi tjetër më të lartë se sa vitet e tjera. Si do të zgjidhet të vit mësimor mungesa e mësuesve? Kemi problemin e mësuesve të cilët na mungojnë, rreth 17 kemi mëruar vjet nga fondi i
mësuesve pensionist apo dhe të mësuesve jashtë portalit. Këtë gjithë do të vazhdojmë edhe si vjetë. Po si pas zotit Luci, problemi i mungesës arsimtarëve në shkollat e Dropullit të Finikit zgjidhjet me njohjen e barazvleshme të diplomave në universitetet e shtetit grek. Drejtoria e policisë vendore në Gjirokastër në bashkëpunim me instancat e tjera vendore kanë hartuar një sër masash për mbarvajtjen e vitit të ri shkollor. Punonjësit e policisë ju drejtojnë apel prindërve që të kufizojnë lëvizjet në afërsi të shkollave me qëllim sigurinë e nxënësve dhe shmangjen e trafikut. Policia rrugore, shërbimet e patrullës së posaçme Shqiponia, me drejtuesit e shkollave dhe oficerët e sigurisë në shkolla në Gjirokastër kanë planizuar masat e nevojshme për mbarvajtjen e vitit të ri shkollor. Në rastin e fillimit të vitit të ri shkollor 2024-2025, në përmbushje të misionit dhe detyrave të përcaktuara në paketën e sigurisë në shkolla, ka hartuar një plan masash me detyra konkrete për të gjitha strukturat e policisë së shtetit. Qëllimi dhe garantimi i sigurisë publike, rrojtja e rendit dhe qetësisë, parandalimi i fenomeneve negative në shkolla, si edhe rritjen e sigurisë për nxënësit dhe personelin mësimor në mjediset e shkollave ashtu si edhe në rrugë. Patrullat do të jenë prezent çdo mëngjes, orar pushimi si dhe në përfundim të procesit të mësimit. Policia rrugore do të ketë një prani të shtuar në akset rrugore, veçanërisht pranë shkollave që ndodhen pranë akseve rrugore, si në fillim ashtu dhe në gjatë pushimit dhe në mbarim të procesit mësimor. Patrullat e qarkullimit rrugor do të jenë të dislokuara që në orën 7:30 në shkolla deri në orën 8:10, derisa nxënësit jenë në shkollë për fillimin e mësimit. Do të jemi gjatë pushimit të gjatë dhe në përfundim të procesit mësimor. Ndërkaq, policia u drejton një apel prindërve që ditën e hënë dhe në vijim të kufizohen lëvizjet në afërsi të shkollave me qëllim sigurinë e nxënësve dhe shmangjen e trafikut. Drejtoria e Pyores pranë Bashkisë Finiq ka bërë një vlerësim të sipërfaqes së kullotave dhe pyjeve, të cilat janë ndjekur nga zjarret gjatë muajve të verës. Njëkohësisht, ka hartuar edhe një plan pune për ripyllëzimin e pyjeve të dëmtuara. Strukturat vendore të pyjeve dhe kullotave në Finiq janë përballur me vështirësi të mëdha gjatë muajve të verës. Vatrat e mëdha të zjarrit në disa prej njësive administrative të kësaj bashkie kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme në pyje dhe kullota, disa prej tyre afër zonave të banuara. Specialistët për katës kanë bërë vlerësimin e sipërfaqeve të djegura, të cilat i bëjnë publike për televizionin tonë. Kemi 5 raste të zjarrit, nga të cilat 2 kanë përshkuar dhe pyjet, nga cilat 855 hektar janë kullot e djegur dhe 163 hektar pyll i përshkruar nga zjarret. Dohen pyjet e larta të përshkruara, pa dëmtimet të mëdha. Rastet më të rënda janë në fshatin Kardi Kaq, në fshatin Finiq, këtu ku jemi pranë bashkisë, dhe në zonën e Qesaratit, pranë fshatit Qesarat. Po, a ka kjo drejtori një plan pune për zëvendësimin e pemëve të djegura nga zjarret? Mbas muajit tetor, nëntor, kemi plan që të bëjmë një pjesë të këtyre ta pyllëzojmë domethënë me fidan të rinj. Në territorin e Bashkisë Finiq janë të regjistruara 21.000 hektar me pyje dhe kullota, prej të cilave vetëm 8.000 hektar janë pyje. Produktet bio dhe të freskëta janë ato që kërkohen më së shumti nga konsumatorët Gjirokastrit. Nëpërmjet mikrofonit të RTS Gjirokastra, qytetarët shprehen se mundohen gjithmonë që të zgjedhin produktet më të mira të fruta perimeve nga fermerët e zonave përreth Gjirokastrës. Tregu i fruta perimeve me pakicë në Gjirokastër në këtë periudhë është i të mbushur me prodhime të stinës. Këto prodhime vendase po konkurojnë produktet e importuara, pasi qytetarët blejnë më tepër prodhimet e fermerëve të zonës përreth Gjirokastrës. Ndërkohë konsumatorët tregojnë arsyet se pse preferojnë të blejnë prodhimet vendase. Po, janë bio. Po, janë të freskëta, janë të mira tani. Këto, gjëra këto një muaj, di muaj, ti blejmë të freskëta. Ja domate, specin, barbunjën, këto. Po, më pëlqyen, marë më shumë. Domate me cilësi të mirë, më pëlqyen, mora. Po, janë të freskëta, po kanë shije të mirë, detyrimisht që do t'i marrë njëri. Të vend kanë më shije, edhe pse janë qik më shumë, po kanë më shije. Gjëja me mirë vëndisht. Po, janë më me shije, më të mira. Me ato, s'kemi besim të marrësh në dyqanet të tjera.
Pa tjetër që ka ndryshimi, ku ka si mali vëndit. Eksportit asë njerë nuk jemi të kënaqur me ato. Qytetarët thonë se diferenca e prodhimeve vendase dhe atit të importit është e vogël përsa i përket çmimeve. Po çmimeve tani dhe këto janë një qik të cuksur apo qatë bëjmë? Me këto që shohën në mirë, me kënaqur ja. Ka një ndryshim të vogël, kam po, marim ato më të lirat. Shumë të mira i ka ki, dhe çmime të mira në ndryshim me disa të tjera shumë të mira. Nga ana tjetër, edhe tregtarët shprehen se diferenca mes prodhimeve vendase dhe atyre të importuara është minimale. Mbrëmjen e së premtes, sheshi i Çerçizit në Gjirokastër u kthye në një skenë të magjishme në atmosferën elektrizuese të këngëtarëve më me zë të kohës. Qytetarët dhe turistët e shumt kanë shijuar mbrëmjen me këngët e performuara live nga grupe të ndryshme si Tre Musketierët, Elita 5 e të tjerë. Mbrëmjen e së premtes sheshi i Çerçizit në Gjirokastër u gjallërua nga aktivitete festive që mblodhi qytetarë dhe vizitorë për një natë plot muzikë dhe argëtim. Nën tingujt e këngëve më të dashura për publikun, ku pjesëmarrës ishte edhe këngëtari Elton Deda, i cili shprehu admirim të veçantë për Gjirokastrën. Super publik, shumë i bukur, njerëz shumë të mirë, edhe më vjen shumë mirë kur njerëzit i përqafojnë dhe i duan atë gjë. Kishte pot publik që unë e kam pa gjithmonë në Gjirokastër. Pjesë e këtij aktiviteti ishte dhe grupi i njohur i muzikës rock Elita 5, që ndezi atmosferën me hitet e tij duke e bërë natën edhe më të veçantë për gjithë të pranishmit. Kjo është e dyta herë që jemi në Gjirokastër. Herën e parë kaluam bukur, besoj edhe sonte do kalojmë bukur. Normal do performojnë këngët e Elitës 5. Do me thonë kemi bo një përzjedhje nga gjithë albumet dhe beksoj se sonte kemi bo një përzjedhje të bukur. Ne shofë se është një atmosfere bukur. Eventet të tilla të mbushura me muzikë dhe kulturë janë ato që i japin qytetit një magji të veçantë dhe e bëjnë Gjirokastrën destinacion të preferuar për çdo vizitor. Të nderuar shikues, ndoqët minutat e ditarit informativ, shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashk, Miruta Kofshi.